Buqim në bu CHI. Bu CHI podcast. Mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta. Jemi çapën, si je? Mirë, edhe kur jam keq mirë thënë. Ti je këto njerëzit e mirë që vërtet thonë mirë. E ke parasysh sa të bezdismi janë edhe Europë që kur janë keq thonë fillojnë të tregojnë historira kështu. E ti që i thua plaka unë të pyeta sa për të thënë. Qa bën? Pyeta sa për thënë. Po gjithçka mirë. Si të shkojnë gjërat? Po gjithsesi mirë. Mirë themi me punën, me cirkun. Nuk e di domosdoshmë përveç cirkut unë jam marrë dhe me karate. I pjesë e mirë nuk e di akoma. Po para se të kalojmë te këto pjesa të më thojnë çike për personat që nuk të njohin, domethënë kush je dhe me çfarë merresh. Jo, e kisha pyetën domethënë që për personat që do e shohin podcastin dhe që nuk të njohin, nëse mund të prezantohesh domethënë. Atëherë i pjesë e mirë më njohin si Rubi Cirkut. Jo për shkakun se du më tregu që jam artist, as nuk vuj fare për famë. As nuk e kam pas qef këtë që dukem i famshëm, po thjesht nga që e kam filluar cirkun në moshë që të vogël. E kam trashëguar nga gjyshi, nga babi, edhe vetë tash që jam këtë moshë, nuk ka të vrasin gjithë Rubi Cirkut. Gjë e bukur plakë, domethënë edhe babai jot ka qenë pjesëtar i cirkut edhe gjyshi që sa cirkut. Po. Të njëjtë është disiplina që bën ti ose që ti je pjesë në cirk si quhet? Disiplinat unë në fakt unë jam marrë me disa disiplina. Po ti numëroj po ashtu para jam marrë domethënë me akrobaci të përgjithshme, si ekuilibrën bambu, pak a shumë ca video që i keni pa ju dhe publiku që i kam pa në Instagram në skena, jam marrë me prestigiatur, magjistar që i thonë që Zhongler, klounat, edhe akrobaci në ajër. Pra bon, 5-6 disiplina në cirk. Akrobacia në ajër duket shumë e frikshme plak. Unë jam njeri që nuk i kam me shumë qef ato lartësitë. Megjithëse puna ime domethënë më çon që të hipim për skela kështu edhe me 10 metra sipër nuk ma mendja se do mësojmë ndonjëherë. Ti hum kot për akrobat. Ja. Nuk e di, s'kam qef. E maj mend një eksperiencë që kam pasur, që kam hyrë herë në një vinç ndërtimi. Ke parasysh është 6-7 metra ishte ai. Vajta deri atje ku lexonte 45 kështu, nuk ma mbante të hipja. Ai po filloi lëkunde nga era kështu, thash le, po e nuk e marr mendimin. Po ta kishe provuar su botë. Po mirë, ata kur e mendova vonë ashtu po thosha, po hajde ta mbushë mendje vetes në atë kohë. Po sa vite ke që punon në cirk ose që je pjesëtar i cirkut? Atëherë që jam pjesëtar i cirkut, domethënë kam futur 5 vjet, bora studio në cirkut. Studio është si punë shkolle. Pastaj pas studios fillova kurset me profesorë të veçantë. Edhe prej 15 vitesh jam pjesë e trupës akrobat profesionist, cirkut kombëtar. Them si profesionist, cirku më i madh? Urdhë, studiova? Cirku kombëtar është cirku më i madh? Eksakt, cirku më i madh që në Shqipëri është, nuk ka, do në cirku kombëtar e njëjta është. Ka qenë dikur cirku Tiranës, tash është bërë cirku kombëtar. Cirku më i madh është parlamenti. Pastaj vini ju. Shumë dakord me këtë pjesë. Ne jemi mas aty në vit. 5 vjet plako. Domethënë ti ke sa vite ke? Ta shpjegoj ti zonë. Moshën 5 vjeçare u futa ke studio për të bërë shkollën që i themi në cirkut. Duke u tërvit me lloje disiplinash, pastaj duke kaluar disa provime, disa teste. Pasi arritëm pikën që i mbarova të gjithë këtë studion, vazhdova me profesor të veçantë për ta them si specializimi. Aty pastaj ku shikohen akrobatët, dikush është për kloun, dikush është për zhongler, dikush është për akrobat. Unë pata i fat mirë se pata janë dy profesorë që ndihmuan shumë dhe arrita në disa disiplina. Pra, në
derisa mbarova studion edhe këto kam qenë pjesë si thosh pjesë e shkollës cirkut. Pastaj andej u bëra pjesë e trupës profesionistë të cirkut. Për 15 vite ca kam qenë pjesë e trupës profesionistë. 15 vite është gjithë ajo kohë, plako, gjithë ajo kohë. Si është situata e cirkut në Shqipëri, plako? Në fakt, momentalisht cirku është në spostim. Nuk do jetë më aty ku ka qenë, në qendër Tiranës, do bëhet vend tjetër. Momentalisht ne po punojmë, po bëjmë shfaqje në skena të ndryshme, në salla teatri, në për pallat e sporti, në për kinema, sa ndërtohet e reja. Këtë vite pastaj bëjmë aty ku kanë qenë palestrat. Po ku do bëhet kjo e reja? Llafet mira ka thuhet nga zona Liçenit. Thuhet nga zona Liçenit. Çike më duket çike e vështirë se aty e ke parasysh që kanë këto interesat e tyre. Unë shpresoj se të jetë atje për shembull është diçka sipas perceptimit tim shumë e mirë se edhe tërheq njerëz. Më pëlqente më shumë aty ku ishte në fakt. Në qendër Tiranës. Më pëlqente më shumë se do ketë më shumë trafik atje? Si? Nuk do ketë më shumë trafik? Trafik njerëzish, domethënë që do vinë më shumë kur të liçeni sepse është qëndron dhe kjo, qëndron shumë. Po unë thash më pëlqente më shumë mos aty kishte traditën, në qendër Tiranës, aty ishte cirku kombëtar, ishte muzeu kombëtar, teatri operas, teatri metropole, aty ishin të gjitha. Po edhe te liçeni thuhet do bëhet teatri kukullave, qendra kombëtare për fëmijë, që do bëhet tjetër, thuhet do bëhet cirku. Po kanë filluar gjë punimet apo janë thjesht Okej, e mora përgjigjen. Jo. Thonë për cirkun thjesht llafe ka për cirkun. Dorsa për tjerat nuk kam qenë interesuar. Për cirkun deri tash llafe ka. Ne jemi spostu ke qendra Kristal tek komuna e Parisit. Ku ka qenë shfaqje, ku bën shfaqje të apartamentit 2XL, momentalisht është spostu trupa cirkullit aty, bashkë me mua dhe me kolegët e mi. Aty do fillojnë të bëhet shfaqje ta bashkë. Aty do kemë dhënë. Sa e madhe trupa e cirkut, plako? Atëherë gjithë institucione apo vetëm artistë? Do të gjithë institucione. Trupa e artistëve, domethënë si fillim pas kute 20-22 veta. Kemi qenë më shumë po e pjesë kanë ikë se kanë ikë për punë të veta, kanë lënë, kanë ikë. Kanë shkput. Kanë shkput për gjithmonë. Aq jemi 20-22 aq. Kemi më shumë. Po institucioni? Institucioni ka 40. Duke përfshirë orkestrën dhe teknikën edhe këto, domethënë momentalisht ta thash i pjesë janë shkput. Presin të plotësohen vendet që janë bosh. Ata që janë shkput se nuk ka pëlqyer apo janë shkput nga ana e kushteve apo të kanë vazhduar jetën e tyre jashtë Shqipërisë. Po si është, domethënë, okay, se ti e prekje pjesën që jeni në lëvizje për momentin, domethënë, po me aty ku jeni, ato që keni, domethënë, si do ta përshkruaj ato gjendjen momentale të cirkut? Është domethënë jo komode, nuk është komode, as pa komode kjo, por do të përpiqemi të japim më të mirën. Momentalisht me çka kam patur thonë po fillon të rregullohet dhe skena aty të bëhet pak e përshtatshme për cirk. Do bëhet dhe salla tjetër për që të kemi për palestrat tona. Domethënë rutina ime aty do jetë tash për ditë. Po. S'ka tjetër. Mirë, të paktën është më mirë kur janë gjërat afër, siç e the ti se të ndihmon domethënë për të planifikuar ditën, po si funksionon pjesa e honorarit tuaj, domethënë pjesa e pagesës, domethënë që është paguhen artistët aq mirë sa duhen ose ka konkurrim apo si keni kontratat? Profesionistët janë në rrogë mujore, profesionistët. Unë dhe disa tjerë që jemi profesionistë aty jemi të trupës strukturës cirkut, jemi me rrogë mujore. Pjesa tjetër pastaj janë me honorare, sa bëjnë ai kur performojnë shfaqje, paguhen. Kur nuk ka shfaqje, më fal se ta shpjegoj mirë, pjesa tjetër, them pjesa e amatorëve të quajnë thonjza. Se ato kanë të vetën, ato kanë vlerësimin e vet. Po, se unë nuk e marr për këtë fjalë amator. Amator është gjë e bukur.
Biles mund vjen mirë se kam parë ka dhe shumë grupe amatore në për Tiranë, edhe në për Shqipëri, me që kam parë ka shumë grupe amatore. Madje edhe në palestra i kam parë që më ekzekutojnë performanca cirkull, me fjongo, akrobaci. I kam parë, domethënë, më vjen mirë për këtë pjesë. Është gjë e bukur, unë gjithmonë i kam pasur qejf, kam bërë gjimnastik për një periudhë shumë të shkurtër, për një 5-6 muaj që s'është asnjë gjë, se nuk është se u futa tamam në konkursin e disiplinë, po prapë ishte vërtet gjë e bukur. Aktiviteti fizik është goxha vetë vlerësues, e kam parasysh. Që të bën ndihesh mirë. Do ta keni çik me qef, sa po se patë me qef. Ja, normalisht. Nëse po se patë me qef është ajo vlen për çdo lloj gjë, pastaj nëse se ke me qef le, mos absolutisht. Kot harxhon kot, po do me thënë pas ka dhe interes. Shiko, faktin se unë nuk jam edhe nga Tirana, e tani nuk jetoj fare në Shqipëri, por normalisht nuk i njohin shumicën e këtyre gjërave, dhe unë jam nga Berati, domethënë unë se mbaj mend a kemi pasur apo s'kemi pasur ndonjëherë ndonjë gjë atje, nuk e di, s'mbaj mend ndonjë cirk atje. Në Beratë këtë pasur, edhe normalisht jemi çik përpambetur nga kjo ana se nuk i kemi idenë, domethënë që nëse si kanë funksionuar ose si jepen shfaqjet, edhe doja të pyetja. Jo, në fakt cirku Tiranës ka pas bërë turne në gjithë Shqipërinë. Në Durrës, në Berat, në Vlorë, Fier, në Shkodër, dikur cirku Tiranës gjithë Shqipërinë ka pasur. Po lidhur me këtë, do të thënë, si është interesi i njerëzve plot? I publikut? I publikut. Mirë është, nuk është keq. Goxha mirë është. Madje në kohë kur tash që jemi mes postim, vinë gjithë na pyesin kur do filloj cirku. Do me thënë, është më mirë se s'ka qenë apo më keq se s'ka qenë? Kur dha? Është më mirë apo më keq se s'ka qenë përpara? Publiku më mirë është. Më mirë. Ka më shumë interes. Madje unë shoh edhe këto postimet e mia që i fus në Instagram, disa video vjetra e tanishme, thonë, ku jeni se na ka marrë malli shumë, na ka marrë malli, ku jeni. Shkruajnë edhe njerëz që nuk i njeh fare. Dashamirës. Si është ndarja në publik me aq sa mund ta kesh ti idenë, se nuk e di, domethënë sa e ke idenë për to, po janë shumica njerëz që vinë rregullisht në publik apo ka edhe njerëz që vinë për një shfaqje tek? Shiko. Kur domethënë natën e parë premierës vjen lloj njerëzish, lloj publiku, edhe publiku s'ka qenë ndonjëherë në cirk, se ka kuriozitetin me pa. Pastaj kujt i pëlqen bëhet i rregullt, kujt i pëlqen pastaj gjetet vetëm me publikun e rregullt. Po përgjithësi kam parë që kanë shfaqur interes. Kanë shfaqur interes kam parë. Ajo është gjë e mirë vërtet, po ka anë marketingu kjo institucioni vetë, domethënë që i shpërndan shfaqjet gjëra? Ata keq nuk e ka. Thjesht ekziston faqja e cirkut në Instagram, cirku kombëtar, po nuk menaxhohet mirë. Ai është shfaqje keqësisë, këto që janë është show, le të themi, është show, është shfaqje. E normalisht shfaqjet e duan marketingun e fortë. Shumë kemi po vetë në artistët nga ana jonë. Sa faqja e institucionit. Nga jam nuk i vedhe faj, se me këto trazijat që ka pas institucionit tash nuk ka pas edhe kështu vend për marketing. Po edhe kur ka qenë institucioni në rregull, prap faqja e cirkut kombëtar ka punuar, nuk ka punuar mirë fare, për sa i përket marketingut. Është vërtet për të ardhur keq, unë mund ta hamendësoj se sa e rëndësishme mund të jetë marketingu për industrinë të tilla që bazohen vetëm tek shfaqjet. Dhe normalisht një marketing i mirë është ku i gjon shumica e gjësh që ti marrësh njerëzit aty se pastaj do i kënaqesh, pastaj ja lën dorë artistave, po nuk të ecën njerëzit është e vështirë pastaj. Po shumë kemi bë marketing vet në për adresat tona me miqtë tonë në televizione. Në televizione, për radio, më shumë kemi bë vet në si nga pasioni jonë që kemi. Nga pasioni edhe nga dëshira për ta mbajtur këmbët e institucion.
mund të vlen kjo si gjë për të gjithë ata që janë pjesë e cirkut, janë të gjithë ata që janë aty e kanë me pasion, e kanë me qef. Përderisa vazhdojnë cirkun, dihet që kanë pasion. Derisa vazhdojnë, okej, dakor, dikush e ka më shumë, dikush e ka më pak pasionin. Ka pastaj edhe nga ajo pikë, për shembull, që fillojnë to konjunktura, to brylat, ke parasysh që kanë siç ka kjo punë, domethënë, por pazarar. Pazarar. Jo, ajo është e rëndësishme. E rëndësishme është të jetë pazarar, pastaj normalisht ato në çdo lloj pune, diku më shumë, diku më pak, ato janë gjëra që ndodhin. E vërtet. Me 5 vjeç, the që ke filluar atë pjesën e kursit, domethënë, ose të shkollës, ose të institutit. Studios. Ke pasur dëshirën vetë, apo ka qenë diçka që të ka marrë ytat me vete? Në fakt dëshirën e ka pas vetë, do ta shpjegoj tamam, unë cirk kam hyqur 1 vjeç e gjysmë me pa çfaqe. Ato aty u rritam, hynin gjak ai profesion. Pastaj duke pa, thash pse mos bëhem dhonë artist cirku, kam hynin gjak vetë. E kështu fillova, domethënë, u futa ke studio cirku, dita parë, okej, s'ka qenë shumë e këndshme, s'ka qenë as pak e këndshme, ka qenë e lodhshme, e frikshme, jo për sparkata, ura, jo që kur i fëmijë nuk janë fare të bukura, janë dhimbshme. Po me kalimin e kohës u ambientova. Cila është një nga kujtimet më të bukura për shembull që ke nga pjesa e fëmijërisë ku ke qenë te studio apo? Ose disa? Pjesa më e bukur. Në fakt testet kanë qenë, u kalonin testet. A ndjesh kalon diçka kështu? Se kemi pas i herë 6 muaj test. Domethënë, janë 6 muaj bëhet testi 2-3 ditë rresht. Një ditë për akrobaci, një ditë për disiplinë tjetër, një ditë për disiplinë tjetër, i pëngjesh, ëh. Ato emocione, ato po bëhet, do kalojmë, do kalojmë. A do fitojmë, as do fitojmë, kështu. Po don, kur mbaron ishte kënaqësi e vërtetë. Edhe pjesa më e bukur pastaj kur fillova profesionist, që hyra ke trupa profesionist, ai ishte tamam pjesa më e bukur. Ajo është pjesa më e bukur, ëh. Edhe sot. Je mirë pritur mirë me ato? Kur je futur? A pjesa më e madhe ja. Jo, nga pjesa më e madhe. Përveç 4-5 vetave që i kanë qenë profesorët e mi, dy për cilëve ishin profesorët e mi, edhe 2-3 kolegë tjerë që me pritën mirë. Pjesa tjetër jo pastaj. Siç e ka, domethënë, një artist që kalon eksperiencë të prit ku po na vin këto, ke parasysh. Normalisht është një çika e profesionale. Ato nuk e kanë vetëm artistat, jo, edhe në industrinë tonë e kanë shumica, inxhinierat që janë pleq për shembull, kur sa i vin të rinjt i therin direkt, që i bëjnë ja nxin jetën ato muajt e parë. Ashtu është. Po vetë ka pas ndryshim, ka pas flokat herë. Normalisht. Domethënë sa vjeç ke qenë ti kur je futur profesionist? 19 vjeç. Që të kuptoj një gjë unë tani, ti nuk ke qenë në shkollë normale si njerëzit, ke qenë në shkollë cirku apo ke qenë në të dyja? Jo. Shkollë normale kam qenë si gjithë. Para ditë isha shkollë normale, mas ditë vazhdova studion e cirkut. Shkollën. Domethënë pas ke pasur ngarkesë të dy fish. Ngarkesë ka qenë. Ngarkesë po me kënaqësi e bëja. Shkoja me kënaqësi në cirk. Po të ka penguar ajo kështu në shoqëri, për shembull në lagje kur ke qenë fëmijë ose dhe adoleshencë, fëmijë ri kush mbajnë me gjë nga fëmijëria, po ideja është kur je adoleshent që ke qejf të dalësh të bësh. Adoleshenca, do thonë drejtën ka jo shumë, po më ka penguar, po jo shumë. Për shembull oraret që do të isha me shoqërinë, oraret e masditës duhet isha në kurs. Ato 3-4 orashin duhet isha në kurs, po prapë kompensohen me oraret e darkës pastaj. Po. Okej. Do flija pak gjumë, do ishte të merr, do të çojë nesër do ikja në shkollë prap. Si shoqëria jote, domethënë edhe këto, sidomos çuna, domethënë në pjesën që ti ishe artist cirku, edhe më mendoj që edhe çunat e tjerë nuk duken që janë artista, siç janë shumica jonë që si jemi artista. Nga shoqëria ime janë thellë goxha mirë, shumë të respektueshëm.
kanë dashme gjithmonë shumë fort, edhe I du fort, se janë sjell tepër të mirë me mua. Kam marrë donë si më I përgëdhelur, ke parasysh? Jo, ajo është shumë gjë e mirë, të bën të ndihesh mirë, domethënë edhe me anë se të jepë fuqi për të tjera gjëra. Patjetër, normalisht. Shumë interesante. Shumë interesante. Përpiqem. Po, e përmendë pak më përpara, domethënë që ka disa vende vakante. Ka vende vakante, a ka dhe aplikime aty? Interesohen njerëzit? Po, ka aplikime që pash, domethënë to ditë që u ashtu pash janë disa çuna goca të ri që janë pretendent për të futur. Edhe besoj unë tash, me çfarë mendoj, më shumë shpejt domethënë të kalojnë to rregullohet skena, rregullohen gjitha, besoj se do fillojnë ato. Do plotësohen vende vakante. Besoj unë këtë kam nga minë e imi tash, nuk është nga institucioni. Po, e kuptoj. Dhe me çfarë shoh situatën, kështu më duket mua, si ma situatës, kështu është. Po, në për këto pjesët e studiove, nuk e di nëse ke dieni apo jo, ka mjaftueshëm studenta ose nxënësa të rinj, domethënë që futen në institucion? Ka mjaftueshëm, me çfarë kam pasë kam punu disa kohë ke studio me profesorët e studios, jemi miq edhe jemi shkëmbitur me eksperjenca. Unë duke dhënë eksperiencën time si artist, jo I vjetër, se jam I vjetër, jam shumë I ri, 15 vjetë artist. Duke dhënë eksperiencën time si profesionist ke studentët, edhe duke marrë çik eksperiencë me profesorët për ndoshta në jetë ardhmë mund të kaloj profesor, ndoshta, gjë që më nuk pëlqen se duhet jem artist gjithkohës. Po që kam parë që pas goxha studenta, ka çuna e goca, goxha talentuar janë. Pse s'të pëlqen presa e profesorit plakon? Nuk do doje që dihet që ti ke marrë ti ja jepë dikujt më vonë? Në fakt më pëlqen më shumë të jem artist, tash se kjo që thëri duket sigur unë jam egoist, duket sikur të jap profesionin dikujt. Nuk e kam fare këtë, jo. Ja jap dhe me shumë kënaqësi profesionin. Me shumë kënaqësi. Madje unë jam nga ato çuna që edhe grupet amatore I kam ndihmuar që të gjithë I kam ndihmuar. Nuk e kam parë kurrë me ata që të gjithë I kam ndihmuar, çunat e gocat bashkë. Ma se kam pas mundësi sigurisht. Normalisht, ajo është gjë shumë e rëndësishme, domethënë sepse sidomos në të artit, domethënë. Jo vetëm ndihmë profesionale, po dhe me fjalë të mira I kam mbështet, edhe nga ana morale I kam mbështet, I kam suportuar shumë. Ndryshe nga disa tjerë që e di edhe normalisht me që e the edhe vetëm përpara, domethënë që ti nuk I përket brezit vjetër, I përket brezit të ri, edhe unë e shoh nga njëra anë sigurisht edhe detyra jote, siç është detyra ime për shembull në industrinë ku unë punoj, që mos sillesh siç sillen ata. Domethënë që edhe ata që vinë mos të ndjejnë si u ndjeve ti në fillim kundrejt atyre, kupton, po ta ndryshoshin çik. Absolutisht. Absolutisht. Unë kam qenë gjithmonë shumë dashamirës edhe me të rit që kanë ardhur 10 vjet mas meje, apo 12 vjet mas meje që ka pas disa prurje, kam qenë shumë dashamirës, edhe jo vetëm me të rit, por edhe me amatorët, edhe jo vetëm pjesët e cirkut, me çdo pjesë e artit apo sportit, se cirku është edhe art edhe sport. Shumë herë kam pas raste të bashkëpunoj edhe me artistë, edhe me balerinë, edhe me aktor, edhe me sportistë, me gjimnast, me vëllë ndryshme, kam pas mundësi të bashkëpunoj me shumë njerëz. Them se kam zonë më të mirën, them, po nuk du t'i pëlqej vetes, e rita thon tjerët. Si është të përzihesh me kaq shumë lloje njerëzish, me kaq shumë lloje profesionesh, si është? Në fakt defekt teknik, s'ka problem. Jo, në fakt po thonim eksperiencë shumë e bukur. Kur ndërthuar një performancë cirku me balet apo me aktrim është gjë shumë e bukur. Ose ta kapën e krau tjetër një performancë cirku me gjimnastik apo me sport tjetër, siç tash kam punuar edhe me karate. Jam edhe me sport të karates disa kohë. Po ato e kam parë pas Instagram-i. Të ndalojmë çita për këtë pjesë e karates. Domethënë sa kohë ke bërë atë karate dhe pse e ke lënë? Jo, në fakt kjo ka nisur shumë me karate në shfaqjen cirk, ishin një pjesë. Po bënim një bashkëpunim me disa aktorë. Po ndërthuaj çik cirk me aktrim.
Edhe një nga ato të publikut ishte i profesor karateja. E marrëm çfakin edhe më takoi si gjatë përgjithshëm më pëlqeve. Faleminderit shumë. Unë duket se të njoftë tash, unë duket se profesor karateja. Po sa don para të punë. Pa kam qenë vishta afrosh karate janë. Faleminderit shumë tash, po të vija emën për punë tash, se më kam pyetur disiplinë. Po ta provoj, dakor, ai kisha dhe me qetë, provova, vazhdova goxha, nuk është ai kohë e madhe shumë, me vite gjysmë 2 gati, vazhdova, punova. Arrita dhe me ndeshje, bëma dhe ndeshje. Okej, sigurisht nuk fitova se si isha, dhe kundërshtari ishte me eksperiencë shumë të madhe. Ndeshjem, jo të rangut lartë, se ma ishë kosa kisha unë, dhe të rangut lartë. Po që është kumë goxha mirë, pastaj erdhi momenti, thash, unë duhet i përkushtohem më shumë cirkut. Edhe shumë paqësisht, shumë miqësisht, edhe me keqardhje u shkputa nga karateja. Dhe vazhdova prapë vetëm me cirkun. Që aktualisht momentalisht vetëm me cirkun po merrem akoma, tashti. Domethënë ti te cirku je full time, domethënë nuk ke aktivitet tjetër, e ke komplet të përkushtuar te cirku, po. Momentalisht po. Momentalisht. Më vonë them të bëjmë diçka tjetër part-time. E ke menduar, ke ndonjë plan specifik? Ja, kam menduar, po të le të lejmë kështu tip surprize. Suspanse dhe ta presim. Po, shumë bukur. Që e bukur plako. Unë thjesht unë kisha kuriozitetin jashtëzakonisht shumë të madh, domethënë pasi unë nuk kisha asnjë lloj informacioni. Edhe me gjimnastik. Po, ke klub Partizani. Para se shkoja ke studio, shkoja 1 orë gjysmë duke klub Partizani, bashkë me 1-2 kolegë që na pati përgjigjet një profesor gjimnastike. Mbas gjimnastike pastaj shkonim në cirk ke studio. Kasim për ato fillimet. Pastaj kam pas dhe bashkëpunime tu para vjetri erdhi një koreograf italian, tha kam qenë dëshirë të bëj bashkëpunim me ty. A je Rubi ti? Po Rubi jam tash. Më ka thonë që je mjeshtër, je kështu, je ashtu. Ja, më të kanë rreti, thash, ose nuk jam unë ai që mendon ti. Po jo, unë me ty du të bashkëpunoj, fillum, po një bashkëpunim shumë të mirë me balerina dhe me akrobate, ishin nga Italia dhe nga Bielorusia. Bëm një show, ku doli goxha mirë, tek Mac Albani Hotel, shumë mirë shkoj. Kam i pritëm mirë, ishte bashkëpunim dhe eksperiencë shumë e bukur. Më bëhet qefi. S'kisha ndodhur me isha vetëm shqiptar mbi gjithë ujve. Se okay, ka pas bashkëpunime, u kemi shku me cirku jashtë, kemi qenë pjesë grup shqiptarësh dhe pjesë tuash. Po këtë vetëm unë shqiptar tek Pol. Kisha të ishte italian, bielorus, ukrainas, kështu. Të duki çuditshme, kishte të vështirë apo? Jo më fare, bjes punova me shumë kënaqësi. Me shumë kënaqësi punova. Është gjë e bukur kur bie në kontakt me kultura të tjera. Shumë e bukur është. Është goxha eksperiencë e veçantë. Shumë. Jo, të dalim domethënë që nga kjo pjesa domethënë të përqendrimit të ty, në të futemi në pjesën e përgjithshme, pasi unë gjithmonë i trajtoj këto gjëra në një lloj farë mënyre ose në një masa të ndryshme domethënë në podcast. Si të duket në përgjithsisht domethënë situata aktuale në Shqipëri, domethënë edhe ose e thënë më ndryshe, ta bëj pyetje më ndryshe. Cilat janë 3 gjërat më të rëndësishme për shembull që duhet të kenë merak njerëzit ose që po ndodhin në momentin në Shqipëri? Situata e rendit e para duhet të jetë. E para e rendit duhet të jetë shëndetësia, ekonomia. Ose më saktë, shëndetësia, rendi, ekonomia. Është e ndjeni ju në të industria juaj këtë pjesën e ikjeve të rinjve apo nuk e ka kapur direkt? E ka kapur, e ndjem dhe ne. E ndjem. Edhe këtu e ka kapur, pjesën e cilë ka kapur. Pjesën një e largu për situata ekonomike. Ka qenë shumë talente të mirë, çuna e goca shumë talente të mirë. Kanal kam punu një vit, 2. Pra kur them një vit, 2, them që ato sa kanë dalë nga studio,
ka qenë kulmin e vet. E kam pa që tu s'kan, jo se s'kan në gjë, nuk anë ekonomike ka qenë dobët. Edhe është për ta. Pasur nga ata që kur janë larguar, atje ku kanë shkuar, janë futur në cip? Aty desha me dal. Atë desha me dal do. Është për ta keq që ato talente që i kemi ne shkojnë të japin performancat e tyre nëpër botë. Okej, dakor, është e drejta se cili të bëj, por është gjunafshë mos ta japin to vendet, jo gjunafshë vendi jon mos i marr, mos i trajtojnë mirë to talent. Qa fatkeqësi e kur e mendon, domethënë. Okej. S'ke që bë. Jo se ata që ikin nga një pjesë e mirë atyre që ikin shumica dërmuese atyre nuk do ikën nëse kushtet do ishin, kupton? Pak janë ata që edhe kur kushtet janë të mira prapë duan të ikin. Absolutisht. Absolutisht. Shiko, domthon ana profesionale se un kam punu. Okej, nuk kam punu, kur thu kam punu i bisu kam jetu shumë vite anë, un kam bashkëpunu dhe në cirkun e Italisë dhe në cirkun e Belgjikës. Profesionalisht ne nuk kemi keq, jemi goxha mirë. Ne shqiptarë, cirku jon ka qenë goxha mirë dhe vazhdo të jetë mirë profesionalisht. Pastaj ana dhe kushtet pastaj ndryshojnë shumë. Ndryshojnë goxha. Që di e madhe. Di e madhe se këto janë gjëra, për shembull, nuk është se janë 20 apo 30 thirrje në Shqipëri dhe është e vështirë të mbash. Për momentin njëri është edhe logjika do të thonë do të ketin çik vëmendje. Jo vetëm Shqipëri, por gjithë Ballkanin. Gjithë Ballkanin. Në gjithë Ballkanin, as Kosova nuk ka cirk kombëtar, as Malizi, as Maqedonia, as Kroacia, as Serbia, vetëm Shqipëria ka cirk kombëtar. Dhe është gjunaf që të paktën për këtë arsye do t'i kushtonin më shumë vëmendje. Paktën për këtë arsye. Ata mirë që se kanë privatizuar. Se bie me çka kam pa, unë domethënë nëpër Ballkan po mundohen shumë ta ngrenë një cirk. Ne e kemi, mes po du me majt. Ne ashtu e kemi, me çdo lloj gjëje të mundshme, ne i kemi, do t'i shkatrojmë një herë, pastaj fillojmë nga zero. Shqohen për shkatru. Është thjesht për të ardhur keq, domethënë. Por je përmendë atë pjesën e mjekësisë. Keni juve të cirkut domethënë kontrollet ose përkujdesin e shëndetësor? Momentalisht jo, dikur kemi pasur, tash nuk kemi. Që është duhet ishte patjetër shumë e nevojshme të jetë pjesa mjekësisë ke cirku. Duhet të jenë minimumi 2 mjek apo ose infermier të jenë për çdo gjë. Nuk ka, momentalisht nuk ka. Dikur kemi pasur. Edhe nuk e di pse përfundon deri në këtë pikë që s'kemi këtë, s'kemi atë, s'kemi këtë, s'kemi atë. Vetëm s'kemi artë të më thonë. Vetëm është për ta shumë keq kjo gjë. Është vërtet të ardhë keq, sepse arti është gjë e bukur, por arti i lehtëson përditshmërinë çdo njeriu, është pjesë e pandashme e jetës së gjithë secilit, edhe kur e vret arti normalisht e vret edhe kështu se normalisht nëse s'ka opsione të tjera do ikin njerëz dhe shikojnë Big Brotherin e Leshi Preshi. Ose është një çik kështu, domethënë e vrash, do se keq për ta thënë, po kështu është, se nëse do kishte investime të mëdha, nëse do ekzistonin domethënë high quality salla, mjete, shërbime për cirke, teatr, teatri, normalisht do shpërndaheshin çik. Gjithë ajo nuk do fokusoheshin të gjithë tek një trash TV. Në fakt do të thosh ajo që përmenda pak më përpara, mund vjen mirë që shikoj shumë grupe që tash nëpër palestra janë mundohen bëjnë akrobaci, i kanë mësuar nga gjimnastika, nga baleti, nuk di më se i kanë mësuar, ai kanë mësuar vetë kanë pa nga YouTube, dhe vjen shumë mirë që shikoj shumë grupe, çuna goca, moshave ndryshme, që bën pasion atë gjë, nuk e bën për punë. E bën për pasion edhe më vjen shumë mirë kur i shoh. Madje po mendoj se ai sa mos shkoj ti ndihmoj. Po mendoj se ka disi gjë shumë bukur ti ndihmoja. Disa duhen më shumë njerëz të tillë, domethënë që kanë këtë ndjesinë, çfarë mund të bëj për të ndihmuar pa pasur asnjë interes vetjak.
Duhen më shumë njerëz të tillë. Thjesht nga pasioni, nga dashamirësia, unë vjen mirë kur shikoj njerëz që merren me art, me sport. Se ajo pjesë, unë jam rritë të thash, sigurisht dhe arti dhe sporti, ka të dyja bashkë. Mua më pëlqen zakonisht pjesa ku njerëzit merren në diçka që duan, qoftë art, qoftë sport, qoftë biznes, qoftë politik, çdo lloj gjëje që të bëjnë diçka që duan, mua më bën qefin, domethënë se robi që njeriu që bën diçka që e pëlqen rezaton në fytyrë, është i qeshur, e kupton, nuk e vërtet. Kur e bë diçka pa dëshirë, je kështu si prapë. Me kështu që hajt më ta shtyjm. Kur të bie ra heqësh ka më s'ke çfarë bësh. Hajde të shpresojnë, për më të mirën. Po sa shpesh bëni shfaqje juve? Atëherë, domethënë, fundjavët e mia kanë qenë gjithmonë full me shfaqje. Fundjavët, kur kanë qenë në institucioni në këmbë akoma, pas ditës postimi. Ne si rregull kemi shtunë diel shfaqje. Ose pas dite ose mas dite. E varet si mund të jetë. Parasysh ose është një rregull. Plus gjatë javës, ditëve të javës kur promotohen skenat, qoftë nga shkollat apo qoftë nga një institucion që ka qef të shohë shfaqje cirku. Bëhen promotime dhe edhe atëherë bën shfaqje. Ose kur shkojmë për turne jashtë Tiranës, në trastisit ditë martë, ditë mërkure, ose ditë tenjtë, premte, nesër do kthehemi në Tiranë prapë shtunë diel shfaqje, në 4-3 shfaqje. Flas për shfaqjet e institucionit. Pastaj shfaqjet e tjera privatisht ka pas raste, ka pas 10 ditë rresht shfaqje. Po, shqyr. Unë shpresoj që kur merr pjesë në gjëra të tilla, domethënë të jetë edhe honorari ashtu siç duhet, që të paktën t'ia vlej. Se unë e kuptoj që ti e bën me qef, domethënë edhe e bën me pasion, po edhe mërzitesh në një çik kur nuk të përputhen ato të tjerat. E vërtetë është, kjo qëndron për gjithë, vetëm për mua. Qëndron për pjesën më të madhe këtu në Shqipëri, të artistëve dhe sportistëve bashkë. Është pjesën më të madhe. Më bëhet jo vetëm për artin e sportit, por çdo gjë. Jo, për çdo gjë, ajo nuk diskutohet, po ideja është për shembull se ne që nuk jemi artista, për shembull, që nuk jemi futbollista apo sportista, pjesën si puna jote, për shembull, dhe artistat e tjerë i romantizojnë një çik. Edhe ndonjëherë na vjen më shumë keq për ju se sa për veten tonë. Që është ajo pjesa e artistit. Se artisti është një individ që të argëton, e kupton, edhe normalisht nëse të pëlqen ja do të mirën. Kjo është e vërtetë, se thonë shumë njerëz, shumë dashamirës tonë thonë sapo theti. Thonë, kjo është e vërtetë. Është e vërtetë, është ajo lidhje që krijon artisti me publikun. Do si ajo shpreha që thotë, nuk ka si tjetë edhe njëri i keq edhe artist. Nuk ka si tjetë. Apo dhe një njëri i keq dhe sportist. Po, jo, është merita e gjithë secilit, domethënë, si sportisti, si artisti që e krijon atë lloj lidhje me publikun, domethënë. Dhe veta, secili ka vlerësime dhe merita dhe veta. Secila, sportist, artist, çdo gjë tjetër. Unë kështu jam, domosht ta thash më parë, kam përkrah gjithë, i kam ndihmuar gjithë, vetëm anë profesionale, po edhe anë me fjalë të mia, mos kur demoralizohen njerëzit. Gjithë kolegë që kam. Qoftë nga cirku, qoftë nga baleti, qoftë nga sporti, nga gjithë. Sa gjëra do të kishin ndryshuar ashtu sikur të gjitha kishin ata aftë sikur të thonë një fjalë të mirë, do kishin ndryshuar shumë gjëra. Me i dhon jetës pozitivitet. Jep jetës pozitivitet. Mendo pozitivisht që të vinë gjërat pozitivisht. Normalisht. Është që thjeshta, po e fake-it until you make it. Normalisht sillesh pozitiv edhe kur gjërat janë keqe dhe do vi një pjesë që të rregullohen. E vërtet. Vërtet do të shpresu tash. Normalisht, gjithë ajo fati ajo është thjesht në vendin e dur, në momentin e dur edhe të jap dur, pastaj bravo. Eksakt. Te po i saktë jeni. Rumi mirë, e thoj pak në shikuese, domethënë ku mund të gjejnë në llogarit në Instagram edhe ku mund të promotojnë shfaqjet e cirkut. Atëherë për sa ku të gjejnë mua shumë e thjeshtë,
grupi cirkut, Instagram, Facebook, grupi Viz Poshtë Cirkut, kuptohet. Adresa është e hapme, nuk është private. Edhe në Instagram dhe Facebook po të njëjtin emër kam. Ndërsa për shfaqjet është shumë shpejt, besoj shumë shpejt do fillojmë në qendra Kristal, ke salla e teatrit, do fillojmë shfaqjet tona si përpara, besoj edhe do filloj në një reklam në gjë të tipit të tregohet popullit edhe lokacionin ku do jemi. Se momentarisht nuk e di asnjëri që ne po shkojmë aty. Ja u thash juve. Thjesht bëj një tip postimin në Instagram, po se kam pa të gjithë akoma. E thash shumë shpejt cirku do filloj shfaqjet në qendra Kristal. Por edhe rutina ime do jetë tash aty. Jo në qendër, do jetë nga shtëpia ke qendra Kristal për ditë. Perfekte. Edhe besoj që do fillojmë të jemi aty ku ishim. Gjithë si institucion. Unë bashkë me kolegët e mi, sigurisht. Shpresoj, vërtet shpresoj domethënë që të riktheheni fuqishëm. Personat mund t'i blejnë biletat vetëm atje apo mund t'i blejnë online? Jo, mund t'i blejnë ke cirku aty biletat, ke biletaria, ku tjetë ke qendra Kristal, se tash ke cirku, aty mund t'i blejnë, aty ke skena, poshtë, është biletaria, mund t'i blejnë vend direkt, s'është nevojë ta promotojnë. Okay. Po do t'i promotojnë, s'është problem, po mund i blejnë edhe në vend biletat. Do ndej dje kështu ka funksionuar, nuk e di tash si do funksionojë, po. Me kuptoj. Dje kësaj për funksiononte. Mirë. Unë do t'i fus domethënë edhe linkun në Instagramit, edhe linkun në Facebookut në description gjithsesi. Unë të falenderoj se erdhe, u bë shumë qefi. Edhe shpresojmë që të kemi arritur disa njerëz të tjerë që nuk e kanë ditur për cirkun, si puna ime për shembull, edhe mbase ka edhe njerëz të tjerë që interesohen, edhe shpresojmë të kaloj fjala gojë me gojë. Inshallah, shpresojmë. Ju tepër sa jeni. Faleminderit. Gjithë mirë, pastaj e kalofshim mirë. Faleminderit gjithashtu dhe ju.